U kishte munguar argëtimi qytetarëve lushnjar prej një viti. Kënga dhe muzika jehoi për 3 net me radhë në sheshin qendror të qytetit. Muzika bëri bash të gjitha grup moshat. Organizimi i këtij koncerti festiv nga bashkia e qytetit ishte i shumë pritur dhe pamje të tilla ku qytetarët festojnë së bashku për shkak të pandemisë kishin munguar. Ambienti është shumë i ngrohtë. Sa jeni për në grup? Jemi 4 veta. Jemi me fëmijët. Diçka duke në rëndë duke pinë. Ka munguar festa të këtë? Po, shumë. Kë vit ka qenë munges festa. Në ka munguar shumë këto ambjetet festive. Kemi filluar të dalim nga pak. Po, zakonisht, gjatë beharit na duhen të qka të tjilë, nga që unë bëllëm për një kote gjatë, është qka e bukur. Të ishin më shpesh, më mirë të ishte. Me këtë situatë që kemi kaluar, të ishte akoma dhe më bukur, të më të bëshë më të shpeshta. A shumë mirë, po të në ashemi, në mundon të shumë, pasaj periude shumë të ngarkuar. Koncertet në përrethe para pëlqen edhe nga vetë artistet, udhëtimet e takimet në përsheshet e mëdha ku kënga bën bashk qindra njerëz janë adrenalin për çdo artist. Lushnja është një nga djepet e kulturës, edhe është shumë kënaqësi që ne jemi në Lushnje. Personalisht është gjithmonë për mua kënaqësi, duke qenë se unë jam rritur edhe edukuar me këngët e Vaçezelës. Kështu që në qytetet të tjera po ashtu kemi qenë në Berat, në Kuqov, pastaj do të lëvizim në Burrel, do të shkojmë në Vlorë, në Shkodër, edhe në përmet në shumë qytete të tjera për ta finalizuar në Tiranë këtë tur të koncerteve. Pa diskutim që është shumë mirë që ne i rikthehemi normalitetit, edhe pse ne jemi shumë konscient që ky nuk është normaliteti që ne jemi mësuar, sepse jemi në një frikë konstante, por të gëzojmë dhe të shijojmë sa kemi mundësi. Festa e miqësisë u organizua nga Bashkia e Lushnjës. Gjatë 3 netëve performuan këngëtarë të njohur të skenës shqiptare si Aleksandër Gjoka, Redon Makashi, Orgesa Zaimi, Era Rusi e të tjerë. Koncerti nisi në orën 21 dhe u mbyll në orën 23 duke respektuar orën policore, sipas masave anti-Covid të vendosura nga autoritetet shëndetësore të Shqipërisë.